politik, për një shofer. Kjo është mënyrë artikulimit të fjallorit të një kolegu tim, edhe nuk ka të bëj me, është mënyrë e ti të shprehurit, edhe cila mban... Pa nuk është përkëdhelje, e? Sigurisht nuk është përkëdhelje. Si që kam unë mënyrën time të shprehurit, e cila... Ju nuk ofendoni kur? Nuk e kam në logikë që të, me njerës që i kam njohur që të bëj të tila gjera. Dhe ju, si e komentoni këtë që zoti Rama artikulon ndaj... Por dëshiroj të them faktin tjetër që unë i Gjermeta sot edhe Lëvizjen Socialiste për Integrime shikoj, e kam përballë, shikoj si pale një kampi kundërshtar dhe kam thënë që sot kemi kundërshtar të cilët në fakt përsa i përket gjerësisë koalicionit mbeten një çudi historike sepse përfshin një kohezion që përfshin nga balli kombëtar deri tek Lëvizja Socialiste në integrim, për integrim, siç është lëvizja, siç është pika më e largët ta qym kështu në drejtimin e smajtës dhe nuk mendoj se kjo krijon komoditet për një votues të LSI-s sot. Ajo pyetje që mendoj që është normale dhe e bën kushdo në këtë situatë është a do t'i njohë Partia Socialiste zgjedhjet? Ne keni këtë informacion që s'do njohim. Ose sepse 2009 ju keni njohur rezultatin, po jo procesin. Ju lutem. Përfaqësuesit e Partisë Socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kanë votuar rezultatin. Po. Ne kemi deklaruar që njohim rezultatin, kemi hyrë në parlament. Kërkesa jonë nuk ka qenë të godasim sistemin, kërkesa jonë ka qenë që sistemi të funksionojë. Në fakt godit sistemin keni godit. Ju lutem. Varet nga këndvështrimi. Unë po ju them atë që ka këndvështrimi. Po. Njohja rezultatit të zgjedhjeve dhe transparenca e zgjedhjeve janë dy çështje të ndryshme. Po e përsisë dhe njëherë, fakti që përfaqësuesit tanë, Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, kanë ngritur dorën dhe kanë votuar rezultatin e zgjedhjeve 2009-s, do të thotë që ne kemi respektuar sistemin. Në çdo rast, edhe për zgjedhjet lokale, as nuk diskutohet që në kushtet e njohjes dhe pranimit, edhe nga sytëftot të OSB Odirit, të asaj çfarë do të ndodhi me rezultatin, ne do të jemi pjesë e zgjedhjes, jo pjesë e problemit. Për ne kriza politike nuk qëndron tek njohja apo mos njohja e rezultatit të zgjedhor të këtyre zgjedhjeve. Po ta shikojmë kështu, mendoj se do të jemi do të vetrajtohemi apo do të shikohet opozita si një tufë njerëzish të cilët qëllim vetvete kanë krijimin e krizës dhe jo zgjidhjen e saj. Po flisni me njerëz të cilët duan ta zgjidhin këtë krizë për të mirën e qytetarëve dhe jo të bëjnë trala për të bërë të rëndësishëm në kushtet e një krize ekonomike dhe politike që ekziston në Shqipëri. Këmbgulë edhe njëherë te kjo, sepse zoti Pollo, një politikan i rëndësishëm i majorancës dhe ministër i qeverisë Berisha, në tjetër vend ku jeni ju, ka deklaruar pak ditë më parë se ka një skenar që opozita mund të rriqet ditën e votimit, gati siç ndodhi në 26 maj të vitit 96. Një ditë më vonë presidenti i Republikës deklaroi se nuk do të lejohet askush të shkatërrojë procesin e votimit. Jam kurioz ta di se nga e di zoti Pollo këtë edhe sepse unë e fakte, në mbajti të fshetë. E, po tani, ne zdo meremi me hipoteza, në qofë se dikush nga, se nuk mendoj se zoti Pollo e tha si fantazi letrare këtë histori të një filmi artistik që mund të ndodhte me krizën politike në Shqipëri. Për të bërë interesant, sikurisht edhe unë mund të them sot që mund të ketë një skenar që Partia Demokratike mund të bëjë kështu ose ashtu ditën e zgjedhjeve. Por mendoj se deklarimet në kushtet e një fushate elektorale kaq të polarizuar duhet të jenë të një natyre për të gjetur balancën në radhë para me shoqërinë shqiptare dhe pastaj ndërmjet politikanëve. Nuk mendoj se diskutimi i skenarëve hipotetik do të nxiste një zgjidhje të problemeve që kemi, qoftë klasa politike me njëra tjetërën, qoftë edhe me këtë krizë politike cilës ende nuk përshikohet fundi. Si e shikoni zotin Rama në kandidimin e ti për herë të katër për bashkin e Tiranës? Si pas jush, personalisht, mendimi juaj, qëfar mund t'jap më Edi Rama Tiranës? Ka i për t'i dhenë më Tiranës? Mendoj se ka. Në sensin e një vullnetit shprehur për të ndryshuar këtë qytet. Në rastin më të keq, edhe në deklarimet e kundërshtarit zyrtar që ai ka në Bashkinë e Tiranës, edhe në deklarimet që janë bërë në fillimet të fushatës elektorale, unë nuk e kalova pa embare faktin që zoti Basha deklaroi që në Tiranë është bërë punë. Ose të paktën shpreha ishte një natyre të tillë. Mendoj se sot edhe të majtë dhe të djathët e kanë të qartë që një pjesë e ndryshimit madhë që kanë ndodhur me Tiranën kanë të bëjnë me vullnetin e një njeriu gati 2 metra i gjatë me profesion piktor, i cili shpesh me mënyrën e vetë
të trajtimit të problemit ku ai fut edhe karakterin e vet as pak formal, edhe konformist në zgjidhjen e problemeve, ka vënë vulën mjaft ndryshimeve në Tiranë. Po të vini re edhe mënyrën se si po menaxhohet fushata në vazhdim, nuk mendoj se është një fushatë skematike, përkundrazi, pavarësisht se distancuar, ajo mund të konsiderohet një nga fushatat më profesionale në mënyrën e trajtimit të alternativave. Dhe që në një mënyrë apo tjetër, pavarësisht ngarkesës së krizës politike, i ka dhënë tempin për tezat që ka hedhur për sa i përket problemeve apo debateve të çështjeve administrative që mbulojnë zyret lokale. Kështu që nuk mendoj se zoti Rama është duke punuar si një politikan në boshllëk për sa i përket trajtimit të asaj që ai ofron në vazhdim për Tiranën. Në thelb, për gjithë secilin është e qartë që nëse ka diçka të tepërt apo të pa jo normale, është fakti që zoti Rama sot, si kryetari i Partisë Socialiste, është në krye të një betaje politike që ka të bëjë me zgjidhjen e krizës, në cilën ekziston në Shqipëri. Zoti Majko, jam shumë dakord me ju dhe mendoj që shumica e banorëve të kryeqytetit mendojnë kështu që Rama i ka dhënë Tiranës dhe ne jemi dëshmitar të ndryshimeve që ai ka bërë. Por jo vetëm kritikët, po mendoj që një pjesë e njerëzve mendojnë që kur u bë zoti Rama kryetari i Partisë Socialiste, është logjike ta thua që nuk ka bërë të njëjtën punë sikur nuk ishte kryetari i Partisë Socialiste. Sepse mjafton të shohim atë rrugën përpara Fakultetit të Shkencave që çdo natë hidhet zhavor dhe rër për të rregulluar ato pllakat. Stonon shumë zoti Majko. Jo. Nuk mendoj se duhet ta ulim nivelin e bisedës tek fakti që diku përballë fakultetit. Mund të themi element. Mund të themi edhe qendrën e kryqëtetit. Mund të them unë edhe element tjerë të natyrave që kanë të bëjnë edhe atje ku banoj unë, mund të ketë gjëra që nuk funksionojnë. Nuk lëvisin pllakat kur ishte, ku nuk ishte Rama kryetari i PS-s. Mund t'ju them 1000 gjëra, të cilat nuk funksionojnë mirë jo në Tiranë, por në shumë qytete të Shqipërisë. Qofse do ecim me logjikën që a i ka zgjidhur dhe a mund t'i zgjidhte të gjitha problemet e Tiranës, Edi Rama, mendoj se kjo do të vinte në pozitë kundërshtarjen e zotit Rama, me logjikën që po vjen dikush i t'i zgjidhë të gjitha këto probleme. Mendoj se në gjykimin më racional të fjalës, ajo që sot janë të interesuar qytetarët e Tiranës, janë të interesuar se kush do të jetë hapi pasardhës, pra nëse sot zoti Rama njihet si njeriu i ndryshimit në Tiranë, është se në morinë e problemeve ai diti të zgjidhë problemet me të cilat duhet jepte zgjidhje sot, pastaj nesër e kështu me radhë. Mendoj se në thelbin e asaj që po diskutojmë, në formatin që ka ofruar kandidimi i Ramës në përgjithësi në Tiranë, ka qenë dhënia një skeme në ndërtimit të qendrës më të madhe urbane si kryeqytet i Shqipërisë. Jam dakord me ju që 4 vjeç i fundit, paktën kështu e kuptova unë, mund të ketë një far rënje si grafik. Arsyetimi është pse? Mosvallë kjo vjen nga që zoti Rama ka qenë i ngarkuar dhe kjo është një tezë që përdorin përfaqësuesit e kundërshtarit të tij për të thënë që ai s'ka qenë në zyrë, s'ka punuar, s'ka qenë afër qytetarëve etj. Dhe në pamje të parë, kjo duket pothuajse e vërtetë. Ajo që gjysma tjetër, dhe paktën mendoj se të qenit opozitar është për të ofruar dhe gjysmën tjetër, është fakti që në momentin një zoti Berisha erdhi në pushtet dhe zoti Rama u bë kryetari opozitës, s'pari u përpoq që marrëdhënien midis opozitës dhe qeverisë ta kalonte nga marrëdhënia politike normale midis pozitës dhe opozitës, ta kalonte në një marrëdhënie midis qeverisë, ekzekutivit dhe bashkisë. Dhe besojeni ose jo, sipas analizës ime, prishja e zog guxhi në thelb nuk ishte vetëm një provë force, por ishte një lëvizje gati e zgjuar për ta trajtuar problematikën e marrëdhënieve midis opozitës dhe majorancës si një marrëdhënie thuajse administrative midis pushtetit qendror dhe pushtetit ekzekutiv. Trajtimi i Bashkisë Tiranës nga ana e ekzekutivit nuk u trajtua si një marrëdhënie midis qeverisë dhe kryeqytetit, problemet qytetit, po u trajtua si një marrëdhënie midis majorancës dhe opozitës, me efekte për të fituar dhe për të trajtuar problematikën e Tiranës në kurizë të taksapagusëve dhe votuesve të Tiranës. Mos harojmë se është e pa precedent fakti që ne jemi ndoshta i vetmi kryeqytet që nuk ka buxhet dhe këshilltarët e shumicës
që në fakt në, me rezultatet e votimit të 2007-ës nuk kishte pakicë, por thjesht rezultati i lëvizjeve politike, votat e PD-s dhe LSI-s kanë bllokuan Këshillin Bashkiak, duke mos realizuar buxhet, duke krijuar një situatë të tensionuar, dhe ajo që unë shpesh nuk e kuptoj është fakti që në qytetet mëdha nuk besoj se ka njerëz më të zgjuar se sa këshilltarët e majorancës në Tiranë. Por kanë gjetur, kanë arritur të gjejnë një zgjidhje problemesh, trajtimesh, votimesh buxheti, por e përsëris që një pjesë e ngarkesës ka qenë edhe si pasojë i kalimit të marrëdhënieve midis majorancës dhe opozitës në Bashkinë e Drejtim të Bashkisë së Tiranës. A ka qenë kjo një kosto? Sigurisht ka qenë një kosto, por mendoj se çdo qytetar ka sy të shikojë dhe mendjet mendoj që megjithëse kushtet janë të një natyre tepër delikate, të vështira, probleme ka që fillojnë nga hedhja e rërës deri tek uji i pishëm, pavarësisht se është në menaxhimin e bashkisë, secili ka atë reflektim i cili nuk fillon te të parit të opozitës apo të kryetarit të kryeqytetit si problem, por që e shikon atë si bazë të një marrëdhënie shumë të tensionuar që vjen nga politika e qeverisë. Nuk po e them këtë tani se jam përfaqësues i opozitës dhe duhet të them që gjithçka çfarë nuk funksionon apo nuk ka funksionuar në Bashkinë e Tiranës, fajin e ka qeverisja qendrore. Mendoj se ajo që duhet parë si politikë e përgjithshme dhe në rrafshin më realist të fjalës është fakti që qeveria trajtimin e problemeve të kryeqytetit e ka parë si trajtim të opozitës. Dhe ky është një minus shumë i madh edhe për kundërshtarin që ka përballë.